Kur kanë kaluar tashmë 3 ditë nga vrasja e Florence Kovaci, tronditja dhe dhimbja vijojnë të shoqërojnë familjarët e 28 vjeçarit. Nëna e Florence Kovaci, i cili u vra me thik pas një konflikti ku dyshohet se shka ka qenë një vajzë, bën thirrje për drejtësi. Në të kundërt, ajo paralajmëron në vetë gjyqësi. Unë nuk e di gjë fare, vetëm ku merrem më prua mbejën për djalin, oj Lela tha ikë se ke çurin ke sporti, e kam gjetë fëmin shtri, ke dera spitalit, s'foli më. Kja që unë du drejtën e fëmis, se më miku gjitha i dif. A i të kalbët mërë në mburk. Qunë se ka masë menda mendore, as i gja, fare. Unë të ditë lasë, s'kam qitë lasë ma. Unë du drejtën e qunit. A i të kalbët mburk. Te duun. Ajo tregon momentet e fundit që kaloi me të birin i cili duke dhe në shpirt i ladhe amanetet. Nuk i dif se të. Ky s'ka pas kontakt fare ma të. A i të që nëra 5, vite nëra 3 shpi, frite orë gjumë, pite kafe, vinte shpi. Po që ka baj tjetër, unë nuk e di. A i keq ashtë. Më mori mjesë, ja në telefon, se komikoj me tjati. Lela, tha i, tha, nuk e di gjithë natë, mram, ka pas dhime. Tha. A ti të vetë mori minutin në rojnë fashët. A i nuk e di jetën të aketë, po ma po me si më tha besimi, e kam qumë i keqë. Edhe a i po i kjo. A shu, tha, ja, po miku dhe qumë, i tha, unë të i bajgjë vetës time. Si thonë, dy fëmijë futesh në dhjetë. Unë të drejtë në fëmijës time, edhe ai të kalbet me në mburë. Të kalbet në mburë, edhe e goca mos zviktu, pa e si. Edhe atë unë të drejtë të futet mrena. Për lecin se leo ndirë në fund të kërkoj. Lartë e ma lartë do iki. Këtu nuk e di, akë ne nuk e pëdisë me maj me. Këtu ishte mjullë si u fare. E kishin grizë dhe robet. Robet ishin bajt qullë, putët ja jeta posh makinës. E flas, Lela s'ka fuqi më të flas. Autori vrasjes është Ardit Hida i arrestuar pas ngjarjes së rënd.